Fanoli u rrisoll për lexuesi shqiptar brenda dhe jashtë vendit në trajtën e tij të plot përmes librit albumi i dytë me autor Qerim Panaritin. Ribotimi i tij vjen për herë të parë pas 56 vitesh dhe ai u mundësua nga Vitor Martini, një ndër personat që u desh të përballej me regjimin për disa dekada. Noli është një figurë e madhe për publikun shqiptar. Ashtë për të përmend letra e profesor Hilmarkut, i cili i drejtohet Fanolit me letër të hapën. Nuk i besova syve të mi kur pash telegramet e shumte që hirësia juj i qënë qeverist kacavve urimet për s'largut. Për librin albumi i dytë, ishte i pranishëm edhe shkrimtari Preç Zogaj, a ju shprehë rreth dimensionit të figurës historike. Ne gjithmonë kemi ditë se Noli ka dhe albumin e dytë dhe ka qenë një enigmë sepse nuk botohej albumi i dytë, ndërkohë që Noli është ka këto personajet e historisë tonë, që janë lidhur me botën e letrave dhe të politikës, po kryesisht letrave, është personazhi më i botuar në të dyja regjimet. Ribotimi i librit albumi i dytë përpiqet të sjellë tek lexuesi disa të vërteta të shkruara për një nga njerëzit e tij më të afërt të Nolit, siç ishte Qerim Panariti.